Për shëndetje, miqë të dielës shqiptare, kudo ku jeni, gëzuar festat e nëntorit, gëzuar! Sot jemi në të dielën e fundit të nëntorit. Shumë gjëra do ndodhin, duke filluar dhjetori, sepse ne kemi javën e fundit të këngës magjike. Është java e fundit ku 5 këngëtarë do të performojnë këngët e tyre dhe më pas të enjtë, të premten dhe të shturnën ne do të shihemi në pallatin e koncerteve për netët finale të festivalit. Prandaj nxitoni të merrni biletat që ta përjetojmë bashkë këtë emocion të jashtëzakonshëm. Ta përjetojmë së bashku në sallë dhe sigurisht në ekranin e televizionit Klan. Ne do të bëjmë më njëherë gati për të filluar me pjesën e parë të programit, pa humbur kohë, ka një mesazh për ty. Jemi me rastin e parë. Rasti i parë quhet Ina, është një vajzë e cila ka dëshirë të japë mamës së saj një mesazh. I ka munguar babai sepse ka 4 vite që nuk e kanë, por nëna e saj e ka mbyllur botën në dhimbjen që i ka shkaktuar humbja e bashkëshortit. Dhe nuk i intereson asgjë. Nuk del me shoqet, nuk shkon asnjë gëzim, ka familja në një fejes, në një martesë e refuzon dhe për gjithçka ajo tashmë është mbyllur në vetën e saj dhe Inës nuk i pëlqen kjo gjë. Ina do që mamaja e saj të ndryshoj. Ina do që mamaja e saj të filloj një jetë tjetër. Me gëzime si që ka patur, sigurisht dhimbjen ato e kanë, por në fund të ditës janë edhe fëmijët që të cilët duhet që të gëzojnë jetën. Dhe nuk është vetëm Ina, por është dhe vllai Albano. Por sot ka ardhur vetëm Ina. Mirë se vjen. Ja ku vjen dhe Ina, e cila do të në tregoj pak historin e marrëdhënieve në shtëpi, me mamin, me vllajin. Ti e studente, ku studion? Po, unë jam studente në vit të tretë, studioj për infermieri, infermieri të përgjithshme. Në vëndë ti do nga bësh gjylpërat me. Po. Dhe o vetëm, do kujdesesh për ne, kur të smuremi larkë qo? Unë jam gjithmonë pronto. Mrekulli. Në krytë e detyrës. Ndërkohë, unë këtu gjëndëm këtu për t'i bërë një surprizë mamas, me qënë se para pak ditësh ka pasur dhe ditë lindjen, por unë duke dashur t'a surprizoj dhe ku tjetër përveç se tek e djela shqiptare, nuk e urova në kohë. Ndaj, kam ardhur këtu që t'i jap një urim drejt për drejt, por gjithsesi unë do t'a nisë me historinë e familjes sime. Kemi qenë një familje shumë e lumtur. Unë, mami, vllai, babi, kemi qenë një familje që në pamje të jashtme mund të duket si familje normale e vogël, por brenda ka qenë një familje plot ngjyra, e lumtur, në harmoni të plot me njëri tjetrin. Do më falni, kam shumë emocione. S'ka problem. Unë e thash pak më parë, do më thënë që juve ju ka ndodhur një fatkeqësi dhe e mirë kuptoj dhe emocionin tëndë. E di, mua më bënë në... Pastaj babi me vajzën... Pike dobët. Pike dobët. Pike dobët. Qëfar pati babi? Babi para 4 vitesh, para 5 vitesh diagnostikohet me karcinom pulmonar. Unë dhe vllai kemi përjetuar jashtëzakonisht shumë keq, sepse nuk e imagjinonin që mund të na ndodhte një gjë e tillë. Sidomos mamin, por... Ajo, prapë se prapë, është një grua e fortë, sinqerisht edhe nuk kam parë njëri si ajo. Prapë se prapë, me gjithë vuajtje që na ranë, me gjithë disfatat që kaluan pas gjithë asaj lufte të gjatë që kemi bërë, prapë se prapë, ajo na jep të kurajë, shpresë, sidomos babaj gjatë trajtimit të tij në sanatorium. Në janar të 2012-s, babaj ndëroi jetë, ka qenë një moment jashtëzakonisht shumë i keq për të gjithë ne, familjen tonë. Bota na u shëm në këmbët tona. Ne i cëmë për para, por mami vazhdojnë akoma të vuaj. E shikoj sepse nuk shëqirojt më për para me miket e saj, nuk drekon më, dhe kur del tjeshtë për një kafe, vetëm me mua dhe vlajnë, më shpesh. Dhe unë këtu jam pikërish për t'i thonë që dua përsëri të eci, duhet të shpresoj, duhet të besoj në
virtytet e saja. Dua që na japi forcë përsëri, mua dhe vllajt, sepse ne nuk mund të jemi më të lumtur nëse asa jo vetë nuk do. Nuk mund të jemi më në unitet. Keni provuar ju që ta nxisni mamin të dalë? E kemi provuar, kemi munduar që ta nxjerrim madje nëse edhe nëse buzqesh e bën vetëm për ne. Por jo që e ndjen vërtet. Po si justifikohet për shembull në një rast gëzimi familjar që duhet të jetë patjetër dhe ajo nuk? Jo, në raste të tilla shkon, por thjesht nuk rin në cep, nuk do që të duket. A, shkon, merr pjesë, por nuk merr pjesë. Aty, aty. Ndërsa me shoqet, dreka darka, festa? Absolutisht fare, dhe këto i ka shkëputur në mënyrë kategorike që në momentin kur babai ndroi jetë dhe nëse më përpara dilte, tani nuk e bën dot më. Çfarë doti nga mami yt? Dua që të rifitoj besimin tek vetja e saj dhe tek ne që një ditë ne do ja dalim, nuk do ketë vetëm vuajtje dhe pengesa në jetën tonë. Ti e fejuar? Jo. Ndoshta është momenti ta bësh lumtur mamin apo shpejt akoma? Jo, nuk e kemi gjetur akoma. Albano sa vjeç është? Albano është 19. Vllai, ku studion? Vllai ka mbaruar liceun artistik. Ah. Dhe për violinist dhe po pret të konkuroj këtë vit tek Akademia e Arteve. Mrekulli. Atëherë le të shohim së bashku momentin kur i kemi dorëzuar mesazhin mamit tënd. Okej. Përshëndetje. Ndodhemi para maternitetit në Bretëresha Geraldin dhe kemi ardhur të sjellim një mesazh zonjës Herma Sula, e cila punon këtu brenda. Nisemi. Shkojmë të japim mesazhin zonjës Herman. Përshëndetje, si jeni, si përkaloni? Mirë. Unë jam Enea dhe vim nga Dile Shqiptare. Ju punoni këtu? Unë punoj këtu, jam mami në obstetrik. Sa mirë. Dhe nëse mundem t'ju ndihmoj, do t'ju ndihmoj. Sigurisht mundesh, unë doja shumë ndihmën tuaj dhe doja të gjeja zonjën Herma Sula. Është kolegja ime, punon me mua, dhe nëse dëshironi mund t'ju çojtë ajo? Po, ku ndodhet të lutem? Atëherë, do ecni drejt në fund korridorit, në krah të tij. Shumë faleminderit, shumë faleminderit. Faleminderit, punë të mbarë. Nothing's gonna hurt me with my eyes shut. I can see through them. I can see through them. I'm drawing pictures. I will not use them. I will not use them again. Shëndetje. Si jeni? Si bregaloni? Mirë. Unë quhem Enea dhe vim nga Dile Shqiptare. Ju jeni? Mos në drejnë në gjithë ta. Êshtë... Herman. Herman. Pra juve të rrasin Irma? Po. Tërë Irma, a keni telefonin me vete? Po. A mund të nëzirë një pak e lutëm? Ka një mesaj për ty. Së shëfarë. E dashur Herman, të Dielën jeni eftuar në programin e Diele Shqiptare. Ka një mesaj për ty, Arditi. Si ndihesh? Qatë, me emocion. No, nothing's gonna hurt me with my eyes shut. I can see through them, I can see through them. Mami busqesh i pak, dhe busqesh në ka shumë të bukur. Të shojmë nëse ka ardhur dhe ti marim busqesh jetë më të bukur atë kësaj bote, sepse ajo punon pikrisht në një vend ku vjen dhe buzqeshja e parë në jetë, apo jo? Po. Aha. Kështu që të shikojmë që ti marrim këtë buzqeshje, si që janë ato buzqeshje në maternitet. Të një të njohuroj dhe unë. Mirë. Atëre, më leo të pyes Enean. Enea, ka ardhur zonja Herman sot? Ardit, jam i sigur që materniteti e ndjen sot mungesën e zonjës Herman, sepse ajo ndodhet sot tu. Mirë
se vjen, mund të ulesh, e dashur, mund të ulesh. Zonja Herman, po sa emri bukur, duket si emër gjerman. Nga e ka origjinën ky emër? Me sa di unë, emër Çifut është që rini në Gjermani. A, Çifut është që rini në Gjermani? Oh. Si u thrasin shkurt? Irma. Irma. Ndërkohë emrin e keni Herman. Herman. Herman, dhe u thrasin Irma. Shqiptarë që, sigurisht, shqiptarët lodhen shumë të vrasin mendjen thonë Herman, e thonë Irma. Mirë. Ju punoni tek materniteti i Tiranës, aty ku kam lindur dhe unë. Më thoni pak, çfarë ndjesi e keni kur dëgjoni zërat e bebave aty kur lindin? Ah, ndjesi shumë e bukur. Shumë e kënaqshme, edhe pse është punë e lodhshme. Normal. Çfarë lindin më shumë, fëmijë meshkuj apo femër aty? Për shembull sipas statistikave, gjatë këtij muaji çfarë kanë lindur më shumë? Apo djem. Djem kanë lindur. Ekziston akoma i mentaliteti tek shqiptarët që duam djem dhe jo vajza më shumë? I ekziston, po tash ky breziri nuk e ka problem fare. Nuk e ka problem. Normal, pastaj për baballarët kesh një gocë. Ë? Bëjnë më shumë baballarët për vajzat. Është e vërtetë? Shumë e vërtetë. Domethënë nuk jam unë një përjashtim. Futem. Jo, jo, jo. Futem domethënë në të gjithë. Dhe pse jani më është bërë burr tashmë. Ju në familjen tuaj keni? Kam vajzën 24 dhe djalin 20. Ku studiojnë? Studiojnë apo jo? Vajza për infermieri dhe djali ka mbaruar liceun artistik dhe pret konkurrojnë vitin tjetër. Do konkurrojnë në Akademinë e Arteve, në Universitetin e Arteve. Për violin. Për violin, pra da kemi një violinist artëshëm. Flasim pak për punën tuaj. Si shkoni aty me kolektivin? Mundojmë të jemi përpikët. Po, drejtor Blenardin si e kemi? I mrekullosh. Është i mirë. Shumë. Edhe unë edhe për shtypje kam. Me shoqet si shkoni? Shumë mirë. Është në njëra që ju bezdis aty? Ja. Se ju e dini natyrën e programit tonë, këtu prapa këti muri është dikush që do t'japi një mesazh. Nuk e kam idenë. Nuk e keni idenë kush më dikush mendoni që mund t'jetë? S'kam lënduar në një që të më bezdisit, më... Nuk e di. Aty ju keni një kopësht shumë të bugur aty, me lule. Pa. Po. A i kopështari, si ka emrin? Naim. Naimi. Me Naimin, keni në i problem? Ja. Jeni e sigurt? Me Naimin e përsërisë edhe njerë. Ja. Nuk keni në i problem? Ja. Nuk këput lule, nuk ja u jep Naimi, ja. Zakonisht këput dhe jep. A, shto. Naim? Ja, nuk përflas Naim. Jeni gati të shikoni se kush e ka një mesazh për ju sot? Kënaqësi. Shikoni. Kush është? Është vajza ime ime. Që më ka gënyur, që më tha që... Këtë jo... është shumë e mirë. Shumë e mirë. Të garantoj, se në takimet që kemi patur, nga ka lënë mbresat e një vajzët të jashtë zakonshme dhe të mrekullushme. Me gjithë dashurin që ka për ju. Më shbërkra në gjithë moment. Që i dua shumë që të dy. Edhe të më falin që ose unë e kam qërtuar në jetë. Përse me ndoni që ajo ka ardhur sot këtu? Si pas, t'jemi sinqert. Nga që s'para dalë shpesh, vetëm e fëmijët.
Po pse? Nuk e di. Këtë janë drita ime. Ka një mesazh vajza juaj për ju sot. Forca ime. Ma, unë e di që ti nuk e prisje fare të isha unë. Eko. Por, fakti që kam ardhur këtu është se dua të them atë që kam kohë që dua të imponoj. Unë dua që ti të jesh e lumtur, nuk dua që të fokusohesh vetëm tek ne. Nuk dua që jeta jote të jemi vetëm ne puna. Nuk dua që ta shikosh vetëm jetën bardhazi. Unë e di që mbas vdekjes së babait ne kemi kaluar shumë peripeci. Edhe unë e di që është e vështirë për një femër të rrisë dy fëmijë vetme. Të gjitha këto ne i kemi kuptuar dhe të kemi bërë krah, të kemi mbështetur dhe kemi kaluar çdo gjë bashkë. Unë e di që ndonjëherë ti qam shehurazi, dhe pse nuk e jep veten. Unë dua që ti të më premtosh që sot e tutje, në momentin që do qash, do qajmë së bashku. Në momentin që do ka bosh, do ka bëjmë së bashku. Në momentin që ti do lumturosh, do ndajmë së bashku. Unë dua që të busqeshësh. Jo se duhet, por duhet ta bësh për veten tënde në fillim. Jam krenar. Gjithashtu ma. Dua të kërkoj ndjes që nuk të urova për ditëlindje, por surpriza ishte që të ta thoje direkt këtu. U bësh edhe 100 vjeçë, mami, në përkra njëri tjetër. Nëse për ne, nëse ti na shikon si botën tonë dhe për ne e universi jonë. Unë dhe Albano jemi krenar dhe do t'jemi gjithmonë krenar për ty. Je unike. Mami Herman. Është këtu? Urdhëro. Është këtu, vajza. Është aty. Do të ishte në provim. Provimi ky ishte sot dhe e kaloj me sukses mori notën 10 me ju. Shkoke mami, shkoke mami me vrapke mami. Të uleni bashkë të dyja, uluni bashkë, afër njëra me tjetërën. Kemi një surprizë tjetër. Tani, zë Herman, jam premtove, Inës, që do dalësh. Po apo jo? Po. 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 Ek. Je gati? Të dalësh të bësh qef? Më premtove? Po. Atere, në ekranin tuaj tanin, do kemi një lidhje të drejtë për drejtë në një vënd ku ty po të presin dhe të shojmë nëse ti do t'i njohësh këta persona që ty po të presin diku për të filluar një fest të bugur dhe këtë dhurat t'i e ke nga Edila Shqiptare në bashkëpunim me Inën. Shikoj pak. Ja ku janë shoqet e tua që përshëndesin. Përkatësisht Anila, Shpresa, Dituria, Zamira, Dhurata dhe Randa. Jemi në këtë lidhje të drejtë për drejtë me restorant Erën që ndodhet prapa pallatit të kongreseve. Dhe ja ku janë shoqet e tua të cilat po të presin në këtë drek. Unë përshikoj që pjatat nuk i kanë prekur fare. Si keni rezistuar ju me ato pjatat pa prekur, Anila? Përshëndetje, Ardit. Përshëndetje, dashur.
Ne kemi po presim shoqen ton Hermanin. Hermani i është kthyer buzëqeshja. Jam i lumtur për këtë gjë. Cili është mesazhi që ju jepni për shoqen tuaj sot? Mesazhi jon është që ne Hermanin e duam gjithmonë pranë nesh. Ajo na ka premtuar që nuk do mungoj më. Në të gjitha pubet që ju shkoni do vidhe ajo. E duam të marri pjesë në çdo eveniment toni, në çdo gëzim, në çdo urim, në çdo fest. Herman ja u premton? Premtoj. E premton, Hermani, e premton. Ndërkohë ju jeni tek restorant Era, siç e thash dhe më parë, jeni çfarë keni aty përpara, se është orar drekë tash dhe sikur na hahet pak. Ushqime mjaft të shijshme, një verë të mrekullueshme. Ne ardhit vim shpesh këtu, po Hermani na ka munguar. E, kjo është problemi. Unë tani do t'ja u dërgoj juve Hermanin bashkë me Inën. Albanon, këtu e keni? Po, është të mbrapa. Është edhe Albanon bashkë me ju, shumë mirë. Atere, ndërkohë që Herman ka ardhur këtu me Albanon, është Ina që i bëri këtë surprizë, dhe ato do t'vinë me njerë së bashku atje, dhe do t'ju bashkojnë juve. Keni muzika po jo? Muzikë ke... Keni? Apo këndoni vetë? Jo, ne duam muzikë ardhit. Ju doni muzikë, nuk këndoni. E kuptova, ju doni të kërceni, do me thënë, nuk doni të këndoni. Po mirë. Ja, kur është kolektivi i lumtur i maternitetit të Tiranës Geraldina dhe mbretresha Geraldina, po jo? Ta. Po. Sot ju kemi marrë leje dhe drejtor Blenardi është treguar shumë zëmëgjërë me ne, kështu që vazhdoni, bëni qefë, konsiderojni një ditë feste, një ditë pushimi, do i dërgojmë dhe Herman me Inën aty edhe mirënjohje pa fund për shoqërinë që ju keni. Faleminderit Ardit, faleminderit dhe ju falenderojmë shumë. Faleminderit, ju bëftë të mirë. Miru pafshim, qao, gëzuar, bëjmë një gëzuar për Herman dhe familjen e saj të mrekullueshme. Dhe tashmë... Herman, i ja ku janë shoqet e tua, jemi gati të shkojmë? Faleminderit. Beso duhet të këtë marrë dhe uria. Faleminderit. Faleminderit. Miru pafshim gjithë të mira. Nërko, të gjithë ju që dëshironi të nashkruani, nashkruani në Facebook të televizionit Klan, në Facebook të Anna Media. Ka një mesaj për ty e gmail.com, mund të dërgoni një e-mail, ose në numërën e telefonit mund të lini vetë mesaj 06-18-22-00-004. Vazhdojmë. Shkojmë në qëtu miqtë dashur, filloj sezoni festave dhe ne do t'jemi atje, performansa dhe arktim pa fund në qëtu. Tani që po flasim ne, por edhe nesër me qënë se do t'jemi një ditë pushim. E thash sezoni festave, e normal, sepse festat e fund vitit kanë trokitur në të gjitha dyqanet e qëtuus. Produkte për dekorim, në çdo ambient ju do t'i gjeni në Jumbo, në Jysk dhe në Carrefour. Nxitoni të zgjidhni me shumë llojshmërisht që gjeni vetëm atje. Atmosferë festash në qendrën më të dashur tregtare. 10 vite qëtu, që mbetet gjithmonë kënaqësia e blerjeve. Dhe kemi rastin e një gjyshe, gjyshja dhe mbesa. Nga ndonjëherë gjyshet vdesin për mbesat, por nga ndonjëherë edhe grinden pak. Për fajtë të gjyshes apo të mbesës, si thoni ju? Mbesë. Të mbesë. Pa, gjyshet thonë të mbesës, gosët e reja thonë të gjyshes, këto që janë, akoma që si janë bërë gjyshet, thonë të dyja. Si do qoftë, unë thrashtë këtu në skenë për të treguar historinë e saj, gjyshe Hatigjen. Gjyshe Hatigjen.
Sini mi, urdhëroni. Tani, o jam plakur unë, ose gjyshet mua po më duken gjitha shumë të reja. Gjysha tijja? Se kur themi gjyshet, gjithmonë imaginojmë gjyshet që ecin nga dalë me thinjave. Ju jeni, mashallah. Si jeni mirë? Mirë. Përse na keni ardhur sot këtu? Unë kam ardhë këtu, unë jam gjyshe, kam 6 nipër dhe 2 mbesa. Me jetë gjatë i kesh. Faleminderit. Kam 3 fëmijë shumë të mrekullueshëm. Kam marrë me bëj një surprizë, një njeriu që e du më shumë nga se veten time. Kush është? Ajo është mbesa ime. Po pse thua që e do më shumë se veten tënde? 3 mushë. Kam rritur unë. Goca, goca, s'tim ka linë Itali. Edhe, kur m'ka arë goca, për e të pare, kishe goca, m'pa bo 3 mujshe. Unë jam bajta. Tha, është arris mami. Edhe, më dëgjoj, iku me burë në Itali, dhe kur ka, kam qu, pa bo 1 vjeç. Kam shku dhe unë bashkë me te. Dhe në Itali që ishim, kemi jetu me një shpi. Ajo flente me mu, me burrin tim. Nuk flente fare me tama me tjatin. Mas 3 vjetësh, goca mori shpi, dhe kjo refuzon të shkonte dhe ke shpia vetë. Ato kanë 3 vjetë janë këtu nga Italia. Unë kam 1 vit e gjysë, jam këtu me qunat. Ajo dhe ku kanë e kërkes, në e gjo, më shumë do të më bëj mu. Fjale nuk diskutot që më plotëson. Kjo gjë e më e vogël, sikur ti them, mos i vish të pucët, a e s'do t'i veshi. Ajo ka i gjë, që është klasë 9, goca ka një butik. Edhe ka qefti... Goca është vajza juaj? Goca ime. Si ka emrin mamaja Klarës? Denada. Denada. Pra ju jeni 3 breza, ju, Denada edhe dhe Klara vajza. Pra Denada, vajza juaj, ka një butik? Ka një butik. Kjo të ashtje shumë... Në qytetin e? Durësit. Ju vini nga Durës? Nga Durës. Hmm. Edhe kjo të ashtje... Ka më qefë që këti një mojtamës, në punë sa të shkojnë shkollë. Hmm. I kam folë shpesh, i kam folë dhe goca, edhe dhe andri, në kam gjullë lafën shkonë. Po do, kur të vazhdoj shkollën, se unë duj që ajo të vazhdoj shkollën, se i ka të gjitha mundësit, po do të vazhdoj me korespondencë. Dhe unë duj që ajo të vazhdoj regullisht. Dhe kjo është dëshira ime. Tani, ajo nuk shkon në shkollë? Shkon. Shkon, por? Mungon. Bën shumë mungesa? Bën mungesa. Po të bëj mungesa, mund të përjashtoni edhe nga shkolla? Jo, atës... Po të plotsoj kuotën, se ka po, një kuota normal, për jo? Normal, normal. Ka rizikuar ndo njerë? Jo. Nuk ka rizikuar. Ka fillu me shkur shkollë. Po. Se i folun e gjithë. Po ka i gjithë të ashi se, kur i thot që i themi në do vazhdoj shkollën, se mos të vazhdojmë me korespondensot. A, ta njëra, po bën luftin që shkojmë me korespondens. Shkollë më lartë. Dhe ju nuk doni? Jo. Mm. Se i ka mundësi të vazhdoj shkollën. Ju thot që kishit sa nipër dhe mbesa? 6 nipa, 2 mbesa. 6 nipa dhe 2 mbesa. Kjo është mbesa e madhe. Kjo është mbesa e madhe. Unë kam ndodhur dhe një fatkeqësi ardhit. Para 9 vjetësh më ka vdek burri. Ah. Dhe këto nipa mesa më ka më gjatë. Me kë ka qenë më shumë i lidhur bashkëshorti juaj? Normal me këtë mbesën. Me... Se këtë, kjo ishte e para. Dhe kjo ka lindur në Itali, thatë ju? Kjo ka lindur në Itali. Sa vite kanë që kanë ardhur këtu? Kanë 3 vjetë. Mirë, atëre ka ardhur momenti që ne të shojmë se mesazhi i është çuar mbesës tuaj, por nuk e dim ka ardhur apo jo. Se mirë që ka bërë mungesa në shkollë, por mos na mungon dhe këtu sot. Jo, ose besoj. Nuk mendoni? Jo. Mendoni që do vi? Besoj po. Okej, Klara është e bukur, simpatike? Është mbesa ime, është më e bukur nga të gjithë. Atëre që nga një yll i vërtet, le ta shoh. Sa po mbërritëm në Durrës, në shkollën 9 vjeçare Kushtrimi i Lirisë, ku erdhëm të sjellim mesazhin e radhës Klarës, e cila është në klasën e 9C. Nisemi. Përshëndetje. Si jeni? Mirë. Si po kaloni? Mirë. Unë jam Enea dhe vim nga Djela Shqiptare. Kërkoj ndihmën tuaj për të gjetur klasën e 9C. Më ndihmon dot? Ju faleminderit. Ku ndodhet? Në katë tretë sa hyn te shkallët, dera e parë. Dera e parë. 9C.
Majtas apo? Djathtas. Djathtas. Shumë faleminderit. Mirupafshim. Arritëm në katën e tretë. Dera e parë djathtas i bjesh këtu. Hajde. Shëndetje. Si ja kaloni? Mirë. Ja do ta tregoj. Unë me Nea, ja do ta drejtori në drejtorin e politikës. Ju lutem, jo të shoqëroja. Kemi folur. Wow. Kjo është e pritën nga profesori i fizikës, por s'kemi ç'të bëjmë. Presim morën tjetër që ta kemi Klarën. Okej, ora tjetër fillojmë. Shkojmë tek Klara. Shëndetje. Si jeni? Si bëra kaloni? Mirë, faleminderit. Si jeni? Mirë. Mund t'uleni, faleminderit. Atëherë, unë kërkoj Klarën. Kush është Klara të ngrejt dorën? Shëndetje, Klara. T'ulemi qikon këtu me ty? Si e? Mirë, faleminderit. Si bëra kalon? Shumë mirë, ja. Që lëndë për bëni ju tani? Të shikim italisht. Si duket italisht, ja? Shumë mirë, në Itali kam lindur dhe studioj mjaft mirë. Po zysha si është? Ma se mirë, s'kemi zysh tjetër më të mirë se kjo. Po se zysha këtu të këshu apo? Jo, jo, sinqerisht. Okej, e diti pse jam këtu sot? Jo, nuk e di. Nuk e di? Ja, ta them atë. Kam një mesazh për ty. Lexoj me zot lutem. E dashur Klara, të dielën je ftuar në programin e Diela Shqiptare. Ka një mesazh për ty Arditi. E lexoj. Emocionuar. Kush mendon se ka bërë këtë dhuratë? Të thot Arditi. Nga kush vjen? Urna? Nga kush vjen? Nga Dilja Shqiptare. Ashtu. Gjyshe e paske si dritë, Klara. A? Okej. Okay. Por më parë, unë doa të pyes Enean për diçka. Enea, çfarë ndodhi me profesorin e fizikës? Nuk e di. Profesori ishte... Nuk e priti fare ardhjen time ke klasa Klarës edhe unë me edukator më të madhe, ti e di se si jam unë, me respektin më të madhe i tregova profesorit që unë vinë nga Diela Shqiptare, jam e Nea o prezentova dhe kisha një surpriz për Klarën, por profesori nuk donte që kjo surpriz të shkonte atë moment edhe... E qartë. Ti bëre të qartë profesorit që ne gjithmonë marrim leje nga drejtuesit e instruksioneve. Unë sa u futa në klasë... Që pra, fillimisht marrim leje në ministrinë, sepse në dërhyjmë në orën e mësimit, dhe kërkojmë vetëm 3 minuta pak pauzë, i cila rekuperohet më pas në pushim, dhe pasaj ministria lajmëron drejtorin e shkollës, pra janë marrë lehtë në gjitha instancat, sepse ne nuk mund të shqetësojmë asnjëri. Ja u bën të qartë këtë profesorëve apo institucioneve kur shkojnë? Sigurisht që po. Sa hyra në klasë, direkt i thash profesorit që unë jam e lehtë drejtorisë dhe gjithçka e tjetër. Okej. Okay. Unë do doja të falenderoja pafund drejtoresh në shkollës për bashkëpunimin dhe do doja t'i thoja profesorit fizikës, do të thënë, pak më butë, do me thënë, me qënë se jeni në kontakt me të rinjë non-stop, mund edhe të mos shtyni, profesore, dhe të mos kapni për dorit rinjë, se nuk besoj që juve t'ju kenë shtyra, po t'ju kenë kapur me dorë kur keni qenë i ri të tjerë, ose në qofë se ju nuk keni bërë zë, këta të rinjë të paktën nuk bëjnë zë, nuk kundër përgjigjen, por më thonë që ta them këtë gjë, sepse ka bërë shumë përshtypje. Mirë, atëre pyetja ime është, Klara ka ardhur sot këtu? Po, Ardit, me kënaqësi më të madhe, Klara ndodhet tu. Se bjen! Ullu e dashur, ullu, ullu. Ja, ku na erdi dhe Klara, aqe dashur, aqe mirë, aqe kërkuar. Po, edhe aqe emocionuar. Dhe aqe emocionuar. Po. Pse themun aqe kërkuar? Sa shumë të kërkojnë, më? Si ngeli Klara, po. Kush mund jetë në basë të timuri? Mund t'ishin shumë? Shumë. A? Ti jeton në Durrës? Po, jeton në Durrës. Bukur. Por ti ke qenë në Itali? Po, kam jetuar edhe në Itali. Të të ndihmoj pak që të gjesh se kush mund të jetë këtu mbrapa? Mirë do bëj, ndihmoj. Mirë do bëja.
Se ti ke parë dhe programe të ngjashme pak a shumë. Po. Nuk kam patur more, kam patur zarfa, por ne kemi vendosur murin që ta bëjmë më të fortë se zarfat e Maria de Filipit. Që do të thotë, ky muri ka një person mbrapa që të ndan me një gjë. Shkurt, kë ke patur në Itali shumë të dashur që mund të të bëj sot një surprizë? Një person që kam pasur të dashur në Itali, kam pas goxha njerëz. Normale, miq. Po mund t'jen edhe, se di, se kam i të. A? Ke patur në një shok që ka vuajtur për ikën tënde? Në një shok që ka vuajtur? Për ikën tënde nga Italia dhe ka ardhur këtu. Ti që shkolle ke bërë në Itali? Që shkolle kam bërë unë? Pa. Vjeçaren. Në qarë qyteti ke qënë? Në Piemonte, provincë në Novarës. Në provincë në Novarës? Po. Bukur, ke patur shok klase? Po, kam patur. Kush qau shumë kur i ke ti dhe erdhe në Shqipëri? Si kështë e emri? Francesco, Matteo? Jo. Jo. Si kështë e emri? Si maj me Anthony. Njërin e mbanë mund t'ja, ju u izi ura për tokë. Nuk e di. Nuk e di. Por në i shoqet të ngushtë që është mërzitur shumë. Me thënë drejtën, gjithë jam mërzit nga ikja im që unë kam ardhë këtu, kështu që nuk e ditë është. Me kë lidhje ti, me kë mbahesh në lidhje tani nga shokët dhe shoqet që ke patur atje? Me shoqet e klasës, me ato të klasës që kam patur. Në veçanti një emër mund të më thuash? Kush të vjen në mendje më njëherë? Emri i parë. Hova. Tak. Francesca. Francesca. Tjetër? Është shumë afër, ky emri që është këtu është shumë afër emrit Francesca. Camilla. Camilla, ju afrova akoma. Nuk e di, ndoshta mund të jenë edhe njerëz të babit. Njerëz të babit? Po. Pse? Nga që ato i rrinë Itali, kurse ne jemi fyer këtu. E kuptova. Ti dhe Camilla, por të siguroj që personi që është këtu është një kamomil për jetën tënde. Do ta shikosh? Po. Je kurioztare apo do luajmë akoma me gjëgjë? Jo, jo, direkte du ta shikojmë. Direkte shikojmë. Atëherë shikojmë kush është në anën tjetër të murit. Ua! Kjo është nana ime. Vërtet? Po! A, është nana jote! Kjo është shpirti ime, kjo është gjithçka që unë ka. Kjo unë ka rritë mua. E do fortë? Shumë. Nuk ve asni tjetër më botë gjo me të. Êshtë kamomil për ty tani? Po. E qëtë më bjerë, të qëtë sonë? Êshtë lasin që të tuës. Tani, nëna ka ardhur dhe ti do nga premtosh që do të digjosh në nënën, por ajo ka dhe kërkesa për ty. Mi thot gjitha. Ti thot gjitha. Nuk ja bëjnë lafin dysh. Nuk ja bëjnë lafin dysh. Jo, asfjerë. Hajta t'i gjojmë nënë, nënë mund t'i apërsh mesajin në besës të ndë e Klara. Klara, ti e di sa të donë nëna ty. Ti e di sa halë ka kalu nëna dhe ty t'kam pas gjithë më më pranë. Po unë, nga ty t'i e di qa du. Dhe pa folun t'i e kuptom për qa du unë. Unë du që ti të marrë shkollën dhe shkollën nuk du t'a vazhdojsh me korespondencë, për të më vazhdojsh për ditë dhe të më dalësh me notat mira. Ashtu si du unë, ashtu si do babi, ashtu si do mami, ashtu si du në gjithë ne. Se ti i ke gjithë mundësit. Qesha, gjyshe në tregoj që ty të pëlqenë të shkosh ke butiku mamit. Po. Vdestri ishë që ka ty. Po, aty e kam qefin tri. Po. Mirë po, gjyshja do që gjatë ati orari ti të mësosh. Pa. Edhe në gjyshës time, sot dhe ja premtoj që do mësoj për herë. Ja premton që do mësosh për herë? Po.
Nuk ka shkollë me korespondencë? Jo, jo, të shi do shkoj me qeftë malë shkollë, nuk mungoj më. Me këte që përri gjyshja? Po shkollë në lartë, da e vazhdojsh me korespondencë, po të shkoj shkollë? Ja, do shkoj shkollë. Gjyshja e mora ti që deshe? Po. Me vrapë ke gjyshja një përqafim gjyshes. Se lurem. E prisje? Jo, asjerë se prisje nga gjyshe. Nuk e prisje nga gjyshe. Asjerë më botë nuk e prisje. Të do pa fund, u emocionua. Sa filloj të fliste për ty, filloj të i dri dhe i buza. Po, e pash, e kuptova. Po, nuk e peqen fillim, bezoj. Jo, që ku do të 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 të. Mirë, unë ju falenderoj pa fund që erdhën. Edhe unë ju. Do t'i bërni shumë të falja drejtoreshës së shkollës, edhe profesorit fizikës bëjt falja. Po jo, pa mëra. Miru pafshim, miru pafshim gjithë të mirat. Dhe, për të gjithë ju që dëshironi që tjeni pjesë e programit ka një mesazh për ty, ju tash me dini, në Facebook të Televizionit Klan, në Facebook të Anna Media, në e-mail ka një mesazh për ty e gmail.com dhe në numër e telefonit mund të ndini mesazh 0618-22-00-004. Ne kemi akoma. Ardit, më falë për shqetësimin. Ju kërkojmë poshtë. Erdhe. Kush më kërkon? Për para e ke. Më thanë që më ke kërkuar? Ke parë që ambla përdorë vetëm qumësht lope, dhe ke ardhur në klan që t'ja përsh qumësht, po jo në klan, në suk të ka groal, atje është fabrika. Ti do shkosh atje dhe do mbash pak rrath, se ka dhe lopë të tjera që presin t'japin qumshtin e tyre. Pastaj ata e marin qumshtin tënd, e përpunojnë që do të thot e pasterizojnë, e sterilizojnë, dhe ne pastaj e pim me shien tënde të mirë. Qarë the, mos i ikën shia, jo vetëm që mbetet shia, por edhe të gjitha vlerat ushqyese të qumshtin tënd. Qfar? Të të mielun? Herës tjetër vëgluqe, shkotani të kambla dhe i jepe qumshtin tënd freskët. Mua e vërtet, ambla. Dashurit janë ato të cilat formojnë, thelbin e programit ka një mesazh për ty. Kur flasim për dashurit, dashurit janë të natyrave nga më të ndryshmet, si që patë edhe sot, si që sa po patë edhe mbesën me gjyshen, si që kemi parë dashurit nga më të çuditshmet dhe dashurit nga më të natyrshmet. Dashuria që do të vitani është dashuria mes mbesës edhe tezes. Një teze e cila e rritë mbesën e saj, por vjen një moment që nga gjitha jo dashuri, nga gjitha jo zili e madhe, e të gjithë rrethit shoqëror, ku i thoshin e lumi ati për këtë mbes që ke, vjen një moment dhe ky raport vendoset në një mur, si që muri i ka një mesazh për ty që kemi ne, të cilin do donim që ta hiqnim sot, dhe ajo që do të vijësh mbesa, lindita! Mirë se vjen. Ja ku vjen dhe lindita të cilë me pysim ti lindita vjen nga qyteti, i? Vjen nga qyteti Peqinit. Nga qyteti Peqinit. Pa. Na e trego pak historin me tezen të ndë. Atëherë, duhet të tregoj historin nga fillimi. Pa tjetër. Jam... Qikur ke lindur? Pa, qikur nga lindur. Jam lindur një fëmijë shëndetëshëm, nga dy prindër shumë të mirë, të mrekullueshëm,
Por kur shkova gati 2-3 vjeçe, që rrita, së muresha dhe më shumë, rria më shumë në për spitale se sa në shpi. Pse? Nga vetë klima, dhe më thënë, aty ku jetoja nuk ishte klima mirë, dhe më thënë. Edhe nga këj moment, tezja e gjongë, dhe më thënë, e merë vesh që unë së muresha, vjen në familjen tonë dhe i thotë prindërve, që unë lindën dua ta marë për ca ditë, dhe më thëmë, të shikojmë se si do smurët në vëndi ku jam unë, apo do bëhet më mirë. Linda, si quhet tezja jote? Tezja ime quhet Dylberja, Kola. Pa, tani, tezja Dylberja, ku jetonte? Tezja Dylberja jeton në Librasht. Jetonte dhe jeton akoma? Jetonte dhe jeton akoma në Librasht. Ndërsa ti jetoj në Peqin? Po. Pra, i tha prindërve të tu që ma jep një vajzën me qenë se posmurë dhe mbaj unë. Po. Dhe sa vite jetove ti në Librasht? Deri në 13 vjeqë. 11 vite? Po. 11 vite të mbajti tezja? Po, po. Wow. Ndërko mami me babin vinin, të shikonin? Po, po, edhe vinin, edhe shkoja, kur kisha pushime. E gjithë kjo sakrificë për shëndetin tëndë? Po. Në Librasht i ndjeshe mirë? Po, shumë. Tek tezja? Po, shumë. Aty afër Peqinit? Ja. Ja. Bukur, që ndodhi pasaj, pse u këteve? Dhe më thënë, arriti moshë gati 13 vjeqë, tezja tha që në këtë është faza adoleshencës. Edhe unë kam pak me rakëtë dhe duat që ti t'jesh në pranë familjes tënë, dhe pas prindërve tu. Dhe normale. Po, edhe unë isha më mirë, nuk isha probleme me shëndetin më, u shërova, dhe më thënë. Edhe këthejhe, dhe më thënë, po ajo ditë nuk arroj kur, edhe si sot, kur unë do këthejhe, bëja robat gati, edhe pse nuk e kuptoja shumë mirë këtë gjë, nuk dija shumë, por e shikoj edhe tezën që ajo vazhdon të qante, por jo në sytë e mi, qante shëuar e smeja, dhe më thënë. Edhe kemi qenë shumë tafra me njëra tjetra. Tezja sa fëmi kishte? Tezja kishte 3 fëmi, 4 më falni, 3 goca dhe një djalë. Por, unë duat të cekse dhe këtë gjë, që gocat e tezës time dhe më kanë dashur si motrën e tyre, jo si kushurirën, por si motrën e tyre, më janë kundeshtu shumë për mua, gjatë kohës që unë isha në Librasht. Normal se t'ju bre pjesë e familjes. Po. Po tezja ishte me burën e tezës, po? Jo, burri ka vdekur. A, nuk e kishte bashkëshortin tezja? Jo, nuk e kishte bashkëshortin, kishte ka vdekur. Dhe më falë, dhe tezja e vetë me mbante 4 fëmijë të saj dhe 2 5 dhe ju rriste? Po. Wow! E pabesueshme. Dhe të gjithë shkonin në shkollë? Po, ishim më të rritur, por shkonin në shkollë të gjithë. Asnjë nga fëmijët nuk punonte? Jo, akoma jo. Do të thotë se dëgjojmë nga këto raste që nuk e ka bashkëshortin dhe gruaja dorëzohet dhe fëmijët i lë pa shkollë, i fut në punë se nuk jetojnë dot. Kjo është nga këto raste të kur tezja sakrifikon, punon, vetëm që fëmijët të shkollohen, po? Po, tezja... Në Librasht, i thonin tezës të ndelum ti për këtë mbes që ke. Po. E vërtet? Po. Dhe qëfar ndodhi? Diçka ndodhi? Po, diçka ndodhi. Ishte data 19 prill. E këti viti? E këti vitit. U martua kushurira. Goca dajës, por daja im është divorcuar nga gruaja, dhe goca jeton me mamë, dhe më të më tja më nësaj. Edhe kishën vendosu që gjithë fisi mamit mos shkonte në dasë, madhja, stezja, s'kush. As vetë bëba i gocës, mos ishe prezident. Pra, kishë një lojë solidariteti me dajën. Po. Pra, me qënë se ato janë divorcuar, me qënë se vajza ri me mamin dhe nuk ri me pjesën tuaj, le të themi, atëre vendosën të mos shkoni në dasën. Po. Ftesat i këshim bërë ata? Po. I këshim bërë ftesat? Po. Pra, farefisin tuaj i këshim ftuar ata? Po, po të gjithë. Si shkoj e ti me vajzën e dajës? Shumë mirë, kishë shumë mardhënje të mira, jemi rritur shumë mirë bashkë, më pasur një mardhënje shumë të mirë. Edhe në basi ajo u fejua, kërëj familjen e saj, por shumë të mirë ajë kemi pasur. Pra, për te i divorcit që ndodhi, edhe pse ajo jetoj me pjesën tjetër, jo le të themi me pjesën e gjakut tuaj, ju përsëri
ruajtët këtë marrëdhënie e për hirë jo vetëm të lidhjes së gjakut, meqense e përdorën, por edhe për atë mentalitet tashmë që ndoshta ka ndryshuar në Shqipëri, që nuk ka të bëjë nëse dy bashkëshortë kanë probleme, fëmijët vazhdojnë jetën e tyre normale. Unë do të thoj që edhe bashkëshortët, a ka komunikim daja me nosen e dajës? Me ish, nosen jo. Me ish. Jo. Nuk kanë. Okej, jo. Unë doja të shkoja deri në Norvegjizimin e kësaj marrëdhënie, në kuptimin e këtyre vendeve që edhe pse divorcohen përsëri komunikojnë për hir të fëmijëve, po deri këtu jo, s'kemi mbritur. Me sa di unë jo. Me sa di ti jo. Por e ç'po kërkoj unë kur në fakt kemi përpara problemin sa një mal dhe në atë moment unë vendosa me motrën që të shkonim në Dasëm. Edhe i morëm sigurisht me lejen e prindërve. Okej. Okay. Vendosëm shkuan, të shtunë dhe djeli ishte dita më e lumtur e ditëve tona, sepse është shumë bukur kur ti gëzon, kur gëzon dhe kushurira jote, gëzon dhe gjaku jote, është shumë bukur. Por, në erdha të hënën, u ktheva në shtëpi, marrë, si gjithmonë, marrë tezën telefon, sepse ajo, gjithë ditë unë marrë në telefon. Si gjithmonë isha, thoja, prisja të më thonë të fjallën hënë shpirti tezës, kur gjithmonë gjeta një gjithë tjetë, kur thoshte, ti për mua nuk ekziston. Mos më thuaj teza. Edhe unë, do të thonë, normal që nuk u ndjeva fare mirë, qajta gjithë ditën, atë natë ka qenë një natë shumë e vështirë për mua, madje, edhe jam ndjesh shumë keq, tani kemi 7 muaj që asë se kam parë, asë më kam parë, asë se kam dëgjuar zërin. Asë gjë. Ti tezën e ke një nën tjetër, se të ka rritur, apo jo? Po, tezën, do thoj edhe diçka edhe për tezën. Unë tezën e dua më shumë se mamin. Më shumë se mamin. Edhe mamit ja kam thënë sy këtë gjë dhe tezën. Që mamit jem që më ke lindur, por unë mami kam tezën time. Sepse ajo ka bërë shumë sakrifica për mua, më ka rritur më shumë sakrifica tezja, edhe më ka shuruar nëse mundja që unë kisha, dhe më të. Letë shojë momentin kur i kemi dorëzuar mesajin të tezës tënde. Përshëndetje, sa për mbërritëm në spitalin e Librazhdit. Sot kemi një mesaj për zonjën Dylbere. Ndryshe nga rëtë tjera, sot nuk do lodhemi, pase bashkëpuntori ynë është drejtori spitalit Zoti Kujtim, a i na pret në zyrën e ti. Nisemi. Ja ku është dhe zyra drejtorit. Si jeni? Si bëra kërë? Mirë, po ju mirë? Unë jam e Nea që kemi biseduar bashkë. Po. Nga Diela Shqiptare dhe doja timën tuaj për të gjetur zonjën Dylbere. Mund të më ndihmoni ju? Është në katin e dytë dhe njoftoj unë dhe do vi këtu. Okej, okay, në rregull. Shumë faleminderit. Okej. Okay. Alo? Dylbere? Si je, mirë? Në punë je? Do zbresësh pak në drejtorit, lutem? Okej, okay. Të presë këtu. Shëndetje, si e? Mirë. Si për galoni? Mirë, po pëse? Qëtëso, nuk është asgjë keqe. Po e tjetër, po që e? Unë kam martë kastile për ty, so. E dikëta? Unë jam e Nea, po? Vinë nga e Diela Shqiptare. Po. Ju jeni Dylbere që keni vajzën në Amerikë, jo? Po. Si është kom punët me vajzën mirë? Po, më thë mirë, kujdun. Po, fëmijët këtej, mirë, familja, po, mirë, gjithë mirë. Mirë, i rrita, mirë. Shumë mirë, më bëhet shumë qefi. A keni telefoni me vete? Po. Ka një mesazh për ty. E dashur Dylbere. Të dielën e ftuar në programin të dielës shqiptare. Ka një mesazh për ty, Arditi. Ka marrë mali? Shumë. Ha?
Të shpresojmë që nuk është kaq shumë e zëmëruar. Të shpresojmë. Shikojmë ose zbusim sot të zënë tënde që ka 7 muaj që s'të fletë. Unë pyes Enean, Enea, të paktën e kemi sot zonjën Dylbere këtu? Ardit, zonja Dylbere ka lënë të gjitha punët dhe ka ardhur sot tu. Mirë se vjen! Urdu e dashur! Si të kam? Mirë. Si e? Mirë, përme. Rezaton mirësi të papar. A? Ta thonë dhe të tjerët sa e mirë je moj Dylbere? Po. Kush ta thonë? Kalamajt. Kalamajt. Sa fëmike? 4. 4 fëmike? Pa më trego pak? 3 goza i djalë. A, me qunin e kene qik politikën më mirë? Po, po. A? Po, po. Është quni i mamit, si shbën gjithë nënat me qunat? I mamit. Më trego pak gocat ku i ke? Gocat i kam jashtë. I ke jashtë? Të martuara jashtë? Po, po. Ku? Mi thoj pak me emra dhe vëndet ku jetojnë. Valbona. Valbona? Në Itali. Në Itali. Manushaqa, në Greqi. Po. Nexhi në Amerikë. Nexhi në Amerikë. Po qunin? Qunin këtu. Për momentin, për momentin është këtu. Për momentin, pse mund t'iki dhe aji, o. Po. Të të bëj një pytje? Nëse do të pyes njën dhe të të thonin që me një nga 4 fëmijet, pasi ti ikte dhe djali jashtë, do zgjidhje të jetoj diku. Me cilën apo me cilin do jetoje? Me djalin. Me djalin. Është i martuar djali? Po, ka një djal. Ka një djal? Po. Si shkon me... Mirë. Mirë, shumë mirë. Jo, jo, ju, si shkoni me nusën e djalin? Shumë mirë, them unë. Shumë mirë, po ku dim shka zemra? Ja, ja, mirë, mirë. Po si kur nusëja e djalit të thoti, ja, nuk e duha vjerën me vete? Më vjerën vete, dalin. Si? Si të pëlqenë. Si të pëlqenë atyre? Ju nuk ja prish një qefin askujt? Jo, jo. Për gjithësisht, ju nuk ja prish një qefin askujt? Jo, jeta është, jeta vazhdanë. Jeta vazhdanë? Po. Okej. Kush me ndoni që është këtu? Keni ndo një ide? Kam shumë, për së kush. Ke shumë, sigurisht. Se të gjithi ke jashtë. Po, vërë. Jetat ka sjellë me surpriza, me gjëra. Surpriza shumë të më dha, pos. Do ishe kureshtari të dje se kush është? Po, jorë, pëse do ishe kureshtari. Do duan shta shikosh? Po. Leta shojmë bashkë, kush ka një mesaj, ju... Do të shikoni dhe pastaj do të më thoni mua nëse keni dëshirë të digjoni apo jo. Në momenti që do më thoni të digjoj, atëre unë do t'ja fjallën personit që është aty. Dakord? Shumë dakord. Leta shojmë bashkë dhe Dylbere. Pa. Kush është? Goca e motrës. Goca e motrës. Deri tani, është ëjntur duke qarë sa po përmënde emri juaj ose sa po të regonte për ty. Një dashuri e jashtë zakonshme. Po. Po ju. Edhe unë gjithatë. E donë fartë? Po. Dëshiron të dëgjosh mesajin e saj? Po. Linda mund të komunikosh me maman të ndë, tezën të ndë. Tezë, doja të t'i pja një mesaj, që edhe pse kemi 7 muaj, që ne nuk flasim e njëra tjetër, por mua më mungon shumë dëshuria jote. Më mungon shumë bësqeshja jote, më mungon shumë kur më thua shpirti tezës, më mungon shumë kur ti më merë gjithdo herë në telefon, më mungon për qafimi jote. Atëherë, unë vendosa të të bëj një mesaj për ty duke të thënë që gjithë të 7 muaj që ti nuk ke folër më mua, unë kam ardhur sot për të akthyre në 700 fish dashurin që kam për ty. Dhe sot... Susit të ti më... Kelejuar dëshurin, le të lerojmë sot mërin me njanë dhe të këthejmë të mërin bashkë me njëra tjetërë në dëshurin.
të dua tezja ime. Më e mira në botë, je mami, të dua, ta kam thënë dhe të them prapë që të dua më shumë se mamin tim. Të dyja më shikoni mua, por në fakt duhet shikoni njëra tjetrën, se unë s'kam lidhje me këtë gjë. I keni sytë nga unë, unë i ziu nuk kam shtem. Unë jam këtu dhe vuaj po aq sa edhe ju. Teze, ne dim që një problem familjar, si që janë dhe rastet jetike, shpesher, na bëjmë që të kemi mërira, na ndajnë për së gjalli nga tjetri, po, është ajo shpreja që gjaku s'bëhet ujë. Jo. A? Jo. Pra dhe këshu vazhdon ai sistemi domino, që bjen tullat njëra pas tjetrës, mërzitemi me një, pastaj mërzitemi me tjetrin, me tjetrin, me tjetrin, me tjetrin, dhe këshu na kalon jeta, po dhe sa do jetojmë akoma? A? Qarë nuk digjojmë gjdo ditë? Prandaj, a nuk do të ishte bukur që ta jetonim jetën si kur kjo të ishte dita e fundit? E fundit, të dhe. Dhe me qënë se është e fundit, a nuk do ishte mirë që t'i lini më njanë, të gjitha mëritë, dhe të kishim përqafimet dhe dashurin e pa fund me që për gjithë këto vite t'ja ke dhe në lindës, shikoj lindën si qanë. Me zemër dhe e bindur. Me zemër e bindur. E ke falur lindën dhe që sot e tutje do t'i lejosh që ajo të vi edhe më shumë se shka ardhur më parë dhe ju ta merrni non-stop në telefon? Unë të falur kam gjithmonë. Por? Ja, ta, do t'i regulloj. Çdo me thënë do t'i regulloj? Do regulloj në gjërat. Sot e tutje. Sot e tutje. Do jeni si më parë? Po. Që sot e tutje? E më mirë. Edhe më mirë. Lindja! Tezja mundohet që t'jetë e fort. I thot linditës mos qaj. E, si të mos qaj? Të do pa fundi, ke munguar. 7 muaj i ke munguar. E di që, me do në po. Janë ca gjera që A? Do i regulloni. Do t'i regulloni. Të lutem minimumi, minimumi që mund të bëj për ju. E ku ka më bukur, shiko çfarë dashurie që është. E ke rritur që 3 vjeqe, 11 vite ke mbajtur gocën, a? Dhe na tregoj me çfarë dashurie. Na tregoj që nuk e ke bashkëshortin. Na tregoj që një nën që ke edukuar 4 fëmijët bashkë dhe vajzën, që i ke çuar në shkollë, që nuk kanë punuar siç bëjnë gjithë të tjerët. Do thoja një rast shëmbulli juaj. Dhe kështu që nuk mundet që të ekziston të kjo gjëja. Nuk ekziston, tash. Tani se ekziston më. Jo, jo. E rregulluam? Shumë. Se mos kur del mbrapa dhe i thua që më bëre. Jo, jo. Jo, jo. Okej. Okay. Unë ju falenderoj. Shikoj, kush është aja tje? Aja tje, kush është? Eja këtu, eja, është djali yte. Eja këtu me vram. Si e mirë, faleminderit juve. Ti e shoqërove mamin, na falë se nuk je i përgatitur, po unë të thira... Keni që mbrëm që thoni kush, kush, kush. A, një familje e mrekullueshme e jashtëzakonshme. Dhe fjala e fundit që do të them, bëu gati se mamin e ke nga mbrapa, thuj nuses, mami nuk na ndahet, kudo që të shkojmë do jemi me të. Dhe një mama kaq të mirë, të gjithë do donin që ta kishin. Dhe për çdo njeri nëna është gjë më e shtrenjtë dhe më e mirë në këtë botë. Jo se kam nën,
Por vërtet do të them se më vjen rasti sot, do të them si thon një rrugë dy punë. E falenderoj dhe nënën time dhe për gjithë edhe për neve fëmijët që na ka rritur. E përshëndesin gjithë, do të them si fëmijë, edhe duam shumë. Okej, okay, faleminderit. Ja ku jeni. Mund të shkoni, tani të hani një drekë të mirë bashkë, miru pafshim, miru pafshim. Dhe për të gjithë ju, miru pafshim, për të gjithë ju që dëshironit nga dërgoni mesazh ose të jeni me ne, i keni adresa tashme dhe kontakte tona në Facebook të televizionit Klan, në Facebook të Ana Media, me e-mail, ka një mesazh për ty @gmail.com ose në numër e telefonit 068 22 00004.